Krejt që të mrëndën. Ma blok mos më prek në aty ku s'duhet. Që ka shpje thonë? Edhe kur të folni me mu, matë në 10 herë. 10 herë matë në. 10 herë duhet më matë për me më folë mu. Edhe në asnjë mënyrë. U majta, u majta dhe shnosh. Po të kallzoj drejt. Po diku tjetër. E ka problem ba blok, më po të kallzoj drejt. Se mu më hec filmi me njerë. Dhin big, dhin publik, e në dhin krejt banor që të mrëndën, edhe 5 por si jepi. Shpirtin janë zerri, me dur janë zerri shpirtin. Kujdes mikrofon. A di që kash po të kallzoj, kur mu me mu që zanë mos gabo me fol. Hiç, kur? As nuk du shpjegim, as nuk du me më thonë kur gjo. Edhe zonin me më arrit mu kur mu hesh njetë. A jam prezent, a ki me mua, si ki me mua. Që kash po të them? Hiç. S'ka bir nane që ma ngrit mu zonin. A është për mua, a është për dikën tjetër. Hiç, bre, hiç. Ku t'jam unë, kape del, bërtit i dikujt tjetër. Shto mrena s'ka me bërtit. Hiç. S'ka. Se se një kërkën.